Kanë mjaftuar pak minuta shi që një pjesë e madhe e qytetit të Vlorës të përmbytet. Kjo nuk është herë e parë që qytetarët rronjat përballen me këtë situatë. E lagjet kushtrimi dhe 24 maji rrugët kanë qenë të pakalueshme për komësorët, ndërsa probleme ka edhe në qarkullimin e automjeteve. Ditën e hënë banorët patën vështirësi për të shkuar në punë dhe nxënësit në shkollë për shkak të rrugëve të mbuluara nga uji. Por vite me radhë në qytetin e Vlorës përsëritet i njëjti fenomen që vjen për shkak të mosfunksionimit të rrjetit kanalizimeve, për cilin autoritetet kujtohen vetëm kur ka rreshje.